Në shenjë simbolike, kryeministri Edi Rama dhe kryetari i bashkisë Erjon Veliaj vendosën në sheshin Skënderbej dy gurët e parë në atë që kreu i qeverisë e cilsoi mozaik të trojeve shqiptare. Rama tha se rilindja për sheshin ishte e vështirë pasi për shkak të miopisë së qeverisë më pashme, qyteti kishte humbur identitetin komunitar. Sheshi Skënderbej do të jetë një qilim unikal i thurur me gurë nga të gjitha trojet shqiptare, ku do të rinë pranë e pranë gurët e Malishevës, me gurët e Konispolit, gurët e Mirditës, e Tropojës. Ndërsa kryebashkiaku Veliaj theksoi rëndësinë e mbështetjes që qeveria qendrore i ka dhënë projekteve të bashkisë dhe ftoi qytetarët që në 18 qershor të zgjedhin vijimsinë e investimeve. Unë kam nevojë që në datën 18 qershor, çdo njeri në Tiranë që do ta shohë që Tirana të vazhdojë të ketë punë të mirë, të vazhdojë të jetë një kantier, të vazhdojë të rritet vlera e pronës, të vazhdojë të kemi cilësinë e çertëve kopshteve apo dhe të shkollave që do të vinë, është shumë e rëndësishme që datën 18 qershor Tirana të vazhdojë të mbështetet nga qeveria shqiptare që drejtohet nga Edi Rama. Punimet në shesh me shtrimin e pllakave kanë hyrë kështu në fazën finale. Projekti parashikon krijimin e një hapësire të gjelbër në 50% të sipërfaqes së sheshit, 11 lulishte, ndërsa ujitja dhe shatërvanët do të funksionojnë me sistemin pjanti ekologjik.